Sot rrethorës 13 në sektorin përpun të brendshme në Tetov është denoncuar se në rrugën Ilindenska në afërsi të Zhitoshar para pompës së benzinës në Gostivar. Prej mjetit ngarkues Mercedes me targa të Gostivarit, të cilin e ka drejtuar 58-vjeçari BC nga Gostivari. Gjatë kalimit me veturën Opel Frontera me targa të Gostivarit të drejtuar nga 48-vjeçari GD, kanë rënë shufra metalike dhe i kanë shkaktuar lëndime në kokë. I lënduari DG me anë të autoambulancës është dërguar në spitalin klinik Ferit Murat në Gostivar, ku i është dhënë ndihmë mjekësore, por më njëherë i është nështruar lëndimeve dhe ka ndruar jetë. Janë kryer hetimet në vendin e ngjarjes, të cilin e udhëheq prokurori publik në pjesëmarrje të ekipit nga stacioni policor në Gostivar. Merren të gjitha masat dhe aktivitetet për zbardhjen e plot të rastit, ku me urdhër të prokurorit publik, trupi i pajet është dërguar për obduksion.